Ndërsa për të dytën ditë radhas i dëshmia ish ministrit të shëndetësisë Ilir Beshaj dështoi për shkak se mazhoranca mbajti peng punimet e komisionit hetimor. Një incident i pazakont ka ndodhur në orët e vona të mbrëmjes gjatë mbledhjes së komisionit. Ish ministri i shëndetësisë Ilir Beshaj, i cili lajë linë në burgut për të dhënë dëshmi në komision, ka hyrë në ambientet ku po zhvillohej mbledhja, duke kërcënuar deputetët e opozitës. Ai është drejtuar deputetit demokrat Edmond Spaho, duke kërcënuar, ndërsa ka tentuar të intimidojë doje dhe kryetaren e komisionit hetimor Albana Vokshin. Megjithëse opozita i kishte kërkuar policisë ta merrte ish-ministrin e shëndetësisë për ta dërguar sërish në burg, policia u justifikua duke thënë se nuk kishte fugon për ta transportuar. Kush e di që hyn këtu? Kush e di, po di po jashtë, po kush e di që hyn këtu? Kush e di që hyn këtu? Kush e di që hyn këtu? Vjen Ilir Beqa këtu. Garda, policia urgjent të kthej, dëgjoni. Dhe kërcënon të policia urgjent të kthej Ilir Beqa. Ai vjen këtu në qelinë e burgut tani. Guxon. Kjo është të hyn atë mënyrë. Në sallën e mbledhjeve të komisionit. As garda e Republikës nuk ju bind urdhrit të kryetares së komisionit për ta larguar nga salla ish-ministrin, por priste sinjal nga deputetët socialist për të reaguar. Pas konfirmimit arrogancës së treguar nga mazhoranca, por edhe nga veti Ilir Beqaj, ky i fundit është përpjekur që me anë të një reagimi të justifikojë sjelljen e tij, ku në vend të shoqërimit nga policia e garda, lejohej që të lëvizte lirshëm, madje edhe të intimidonte deputetët. Sipas Beqaj, sjellja e tij erdhi për shkak se ai u ndiej ofenduar. Ditën e mërkurë jam paraqitur në orën 10:30 sipas njoftimit dhe kam pritur deri në orën 1:40 të ditës së njëjtë. Edhe në mbledhjet e këtyre dy ditëve që janë publike, me zë dhe figurë, jam përballur me akuzat, talljet e fyerjet nga Vokshi, Zhupa, Koreshi dhe Hoti. Kam hyrë në sallën e mbledhjes vetëm një hap nga dera dhe kam shprehur haptazi revoltën time për talljen deri në kufit e torturës, që bëhet prej më shumë se 14 orësh. Nuk kam kërcënuar apo fyer askënd. Për ngjarjen reagoi dhe kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha. Përmes një postimi në rrjetet sociale, lideri i opozitës e cilësoi banditeske sjelljen e Beqaj, ndërsa theksoi se skenari mazhorancës për të bllokuar punimet e komisionit dështoi. Sipas një skenari banditesk të Edi Ramës, Hajduti Beqa futet brutalisht pa autorizuar në sallën e komisionit hetimor për vjedhjen e dytë të shekullit, i lejuar nga policia, burgjeve dhe garda, shan dhe kërcënon si bandit deputetët e opozitës me shpresë se ata do të ikin dhe ai do të pyetej vetëm nga bashkëhajdutët e tij rilindas. Por skenari hajdutëve 2 metrosh dështoi, komisioni vazhdoi punimet dhe hajdutët dolën lakuriq para shqiptarëve. Mbledhja e komisionit hetimor për koncesionet e check-up dhe sterilizimit zgjati deri në orët e para të mëngjesit të sejntes, ndërsa socialistët më herët rrëzuan kërkesën për zgjatjen e mandatit të komisionit në mbledhjen e konferencës së kryetarëve. Shkak për debatet e ditëve të fundit u bë refuzimi mazhorancës për të mos pranuar thirrjen si dëshmitar në komisionin hetimor të kryeministrit Edi Rama dhe përfituese së koncesionit të check-up Vilma Nushit.